Në Shqipëri, procesi integrimi konsiderohet thelbësor për zhvillime demokratike. Rrugëtimi ka qenë dhe mbetet i vështirë në këto 30 vite pas rrëzimit të regjimit komunist me kthesa dhe zhvillime të papritura. Tiranës zyrtare ju lan disa detyra nga Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian në marrë si parakushte për mbajtjen e konferencës ndërqeveritare, e cila do të shprehi për kornizën e negociatave. Kritikët thonë se procesi është në krizë dhe se Shqipëria nuk i plotësoi në kohë detyrat. Një prej tyre ishte edhe funksionaliteti gjykatës kushtetuese që u arrit para pak kohësh kur kancelaritë në Bruksel e kishin mbyllur aktivitetin e tyre zyrtar. Gjykata e lartë po ashtu do duhet funksionalizohet. Pjesë e atyre kushteve ka qenë edhe marrëveshja për reformën elektorale. Ka qenë shumë e vështirë për të promovuar ofertën tonë drejt Bashkimit Evropian. Detyrat e mëtejshme të Shqipërisë janë vijimi reformës në drejtësi, lufta kundër krimit dhe korrupsionit, rishikimi i ligjit të medias sipas rekomandimeve të Komisionit Venecias, ulja e numrit të azil kërkuesve, respektimi i pakicave të drejtës së pronës e tjerë. Kryetari i Komisionit Parlamentar të Politikës Jashtme Mimi Kodheli, njëkohësisht dhe zëvendës president të Asamblesë Parlamentare të NATO-s, thotë se pandemia e COVID-19 e spostoi vëmendjen e Bashkimit Evropian, me gjithë përpjekjet e tij për të ruajtur moralin e vendeve anëtare. Dhe atyre kandidate. Nga pikpamja burokratike ne kemi plotësuar çdo letër, e thën kjo në mënyrë metaforike, dhe nga pikpamja politike kemi pasur pengesa se për shkak të konsumit të jashtëzakonshëm të retorikës politike që kemi brenda vendit, por edhe të disa pengesave që na kanë sjell në mungesën e gjykatës kushtetuese apo në disa mungesa të tjera që ishin faj politikës, por edhe faj i procedurave. Shto këtu daljet e opozitës nga parlamenti, shkuarja në zgjedhje lokale me gjitha të problematikë që pat, pra të gjitha këto e penguan një proces i cili presupozohej që do të ishte në finalizim sepse detyrat e shtëpisë ishin bërë. Analistët mendojnë se pandemia nuk ndikoi në procesin e integrimit dhe shtojnë se ajo u shfrytzua nga qeveria si justifikim për vonesat. Shqipërisë në mënyrë të vazhdueshme i është kërkuar nga zyrtarët e Bashkimit Evropian vijimi i reformave, një mesazh që u përcoll në Tiranë në fillim të muajit tetor edhe nga komisioneri për fqinjësinë dhe zgjerimin. Të nderuar deputet, pikrisht pra vijimësia e këtyre reformave nga ana e Shqipërisë do të jetë shumë e rëndësishme sa u përket kuadrit negociues. Sot analistët mendojnë se ka vend për të ngritur dyshime nëse ngërçi në funksionimin e sistemit të drejtësisë është krijuar për shkak të një reforme të nxituar apo si pasojë e mosbatimit si duhet të saj. Zonja Kodheli sjell këtë argument. Jo, ligjet nuk kanë asnjëherë faj. Pastaj ligjet bëhen jo për të qenë një herë e përgjithmonë, jo për të qenë aty të përjetshme, bëhen për të përmirësuar, por nuk mund të jetë ky rasti i reformës në drejtësi. Po as kërkush nuk ka menduar në momentin e parë që 70-80% e gjithë fashës së gjyqtarëve do të dilte e pamundur për të kaluar klasën. Kështu që kjo vështirësoi zbatueshmërinë e procesit. Ekspertët janë skeptik dhe mendojnë se mungon vullneti politik i palëve në përmbushjen e detyrimeve në procesin e integrimit. Studiuesja Bleriana Bino thotë se disa kushte kanë qenë ekskluzivisht në dorë të qeverisë, duke veçuar draftin antishpifje. Unë mendoj që jo vetëm qeveria, por të gjithë aktorët politik sikur kanë një lloj vullneti politik të munguar për ta bërë realisht parësor procesin e integrimit. Marrim për shembull rastin e ligjit antishpifje ose për mediat online. Nuk ekzistonte një kusht tillë dhe në fakt vetëm nga mënyra se si u procedua, duket sikur qeveria vendosi në tavolin këtë kusht duke i vështirësuar, po themi, procesin e integrimit të Shqipërisë. Zonja Kodheli mbështet një ligj që i vë fre shpifjes siç shprehet ajo dhe sqaron se po bëhen përpjekje që në rishikimin e tij të ketë një ekuilibër mes rekomandimeve të Komisionit Venecias dhe dekretit të Presidentit të Republikës që kërkon rishqyrtim të këtij drafti. Zyrtarët mendojnë se proceset integruese nuk duhen parë jashtë zhvillimeve në vetë vendet e Bashkimit Evropian dhe thonë se vendimet merren nga parlamentet e këtyre vendeve. Kancelaria Merkel, një mike e madhe e Shqipërisë, me qeverinë e saj ishte dakord që negociatat hapeshin gjatë presidencës së Gjermanisë në të BE-s. Por ndërkohë, parlamenti mund të kishte një vendimarrje tjetër dhe kjo i komplekson gjërat, i vë gjërat përballë njëra tjetrës. Po të pyesësh për shembull Kroacinë, se kush ka qenë vendi i vetëm skeptik gjatë procesit të hapjes negociate me Kroacinë, ka qenë Holanda. Holanda vazhdon të mbetet në thonjza, kjo delja e zeze e Europës. Presidenti Macron pati dyshimet e veta, gjeti një mënyrë elegante, nëse mund ta quaj të tillë, për të ndryshuar metodologjinë. Ka pasur një fërkim midis vendeve të Bashkimit Evropian edhe për metodologjinë e re dhe mënyrën se si kjo metodologji do zbatohet. Un kam qenë pro metodologjisë së re, pa e bërë Shqipërinë një kavje apo një eksperiment për të tjerët,
por kam thënë Shqipërisë, çdo kushit i vjet i bën mirë, boll që të jetë vullneti i mirë politik. Analisti Gjergji Vurmo i sheh këto deklarata të zonjës Kodheli si përpjekje me qëllim justifikimin e mos plotësimit të kushteve. Rajoni vet, rasti jon, Shqipëria vet ka dhënë aq shumë prova që provojnë atë rezistencën e brendshme jo të qytetarëve, por të pushtetit. Pushteti që mundohet të kapet pas çdo lloj argumenti, vetëm për të qëndruar aty ku është. Zyrtarët mendojnë se Bashkimi Evropian mund të hedhë hapa konkret për negociatat pas zgjedhjeve politike të 25 prillit, të cilat do të jenë një tjetër test për Shqipërinë. Ata sjellin në vëmendje anëtarësimin e Shqipërisë në NATO në vitin 2009, edhe pse nuk ishin plotësuar të gjitha kushtet. Por një argument i ngjashëm duket se nuk vlen për integrimin në Bashkimin Evropian dhe është krejtë e qartë se vetëm plotësimi i kushteve do të bëjë që Shqipëria të kalojë pragun e Evropës. Për Zyrin e Amerikës, Mimosa Picari, Tiranë.